Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Një 19 vjeçare shkoi në Turqi për të bërë një ndërhyrje estetike për të rritur gjoksin. Ajo shpenzoi 4000 pound për një implant gjoksi dhe rindërtimin e tij. Por disa ditë më vonë, pjesa e thithkës së gjoksit u varë dhe më pas i ranë. 19 vjeçaria tani është në kujdesin e mjekëve britanik dhe po pret që gjoksi i saj të shërohet në mënyrë që të marrë një pjesë të bëj transplant të lëkurës dhe potencialisht do të ketë një thithkë të tatuazhuar, pasi thithka e vërtet ju nxi dhe i ra. Ai u shpreh se tani ndihet e nevritur duke parë gjoksin e saj. Nuk doja të shpenzoja shumë të mëdha që kështu mendova të shkoja në Turqi, sepse dikush që e njëja kishte shkuar tek ai kirurg dhe ata ishin vërtet të kënaqur me rezultatin, por tek mua gjërat nuk shkuan mirë dhe ndaj bëj thirrje femrave që të kenë kujdes se ku duhet të shkojnë, të sigurohen mirë, mos të shikojnë çmime të lira, por të shkoni tek një mjek specialist për këto punë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.